Penges për drejtuesit e tjerë të mjeteve që duan të parkojnë, por dhe për këmbësorët. Automjete në shitje, prej kohësh janë kthyer në një shqetësim për sa i përket mbarvajtjes së qarkullimit rrugor në Durrës. Me tabela të vendosura që tregojnë se janë në shitje, këto automjete qëndrojnë në vende dedikuara për parkim me ditë të ëra, duke i zënë ato. Madje në disa raste në rrugët dytësore të qytetit, ato përfundojnë deri në trotuare, duke u bërë pengesë për qarkullimin e këmbësorëve. Kamera e Adrianet Televizion sjell sot imazhet e marra në disa sheshe, rrugë kryesore dhe rrugë dytësore të qytetit. Në pamje shihen se sa i lartë është numri automjeteve që bllokojnë parkimin. Me afrimin e sezonit turistik, Durrësi përballet me një nga problemet më të mëdha, siç është bllokimi i rrugëve, si pasojë e shtimit të numrit të mjeteve. Ndonse synohet një turizëm i qëndrueshëm, Durrësi ende nuk i ka të gjitha kapacitetet për sa i përket përballimit të fluksit automjeteve që qarkullojnë në qytet, kryesisht gjatë periudhës mars-tetor, veçanërisht gjatë fundjavave.